Ne do të përqendrohemi tani tek zhvillimet politike dhe në fakt kryefjalë tashmë prej kohësh janë ato në Partinë Demokratike. Komisioni i ankesave dhe sanksioneve në KQZ i dha të drejtë grupit Enkeleda Libeajt për të regjistruar në zgjedhjet vendore të 14 majit nën logon zyrtare të Partisë Demokratike dhe rrëzoi kërkesën e grupit të rithemelimit për të regjistruar Partinë Demokratike me drejtues të saj Sali Berishën. Duke i parashikuar ndoshta të gjitha këto vendime dhe për të mos mbetur jashtë zgjedhjeve, Sali Berisha ka përdorur një skem tashmë të njohur siç është futja në zgjedhje përmes një koalicioni që do të mbështesë kandidatët e primareve. Partia e Lirisë, PBDN dhe PDK kanë depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për regjistrimin e koalicionit Bashk Fitojmë. Për gjitha këto zhvillime do të diskutoj më gjerësisht me zotin Fatbart Kadilli, i cili ne kam në studio. Faleminderit, mirëseerdhët. Ish kandidat për kryetar partie në Partinë Demokratike, i angazhuar me këtë forcë politike, ish antar kryesie. Në një lidhje Skype do të kem gazetarin Bledi Kasmi. Përshëndetje Bledi. Mirëseerdhët. Faleminderit që jemi në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Dhe pas pak do të na bashkohet në panel dhe kryetari i Partisë Demokristiane zoti Nard Ndoka. Zoti Bardhi, dua ta nisim së bashku. Besoj keni ndjekur me interes zhvillimet e fundit në Partinë Demokratike. Zoti Berisha, grupi i rithemelimit ka marrë le të themi kështu refuzimin e tret, duke mos u njohur ligjërisht nga asnjë institucion, fillimisht nga gjykata e apelit, nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nga zoti Celibashi, i cili tha se grupimi tjetër e ka të drejtën për të regjistruar dhe ditën e djeshme e ka marrë edhe nga kaslet, themi, këtë jonë e madhe. Sa e dëmton Partinë Demokratike, grupin e zotit Berisha, por edhe opozitën në përgjithësi kjo situatë e krijuar para zgjedhjeve? Unë kam ndjekur me shqetësim të madh gjithë çfarë ka ndodhur, jo vetëm në këtë periudhën e 10 ditëve të fundit apo 2 javëve të fundit që ka të bëjë me formalizimin në KQZ, pra kush do të ishte me siglën e PD-s, kush jo, nga palët. Kam ndjekur me shqetësim krizën që i ka ndodhur Partisë Demokratike dhe është një krizë e thellë, e cila po përdoret edhe nga pushteti apo nga institucionet që deri diku i kontrollon pushteti për t'u thelluar. Dhe gjë e keqe dhe e re nuk është që pushteti apo institucionet që kanë influencën e pushtetit ndikojnë të dëmtojnë opozitën, të zvoglojnë, të arudhin, të përçajnë e tjera. Problemi më i madh është që vetë opozita përçahet. Dhe sot, pavarësisht se me çfarë sigle regjistrohet, me çfarë koalicion regjistrohet njëra palë apo pala tjetër, ne kemi opozitën më të përçarë që unë kujtoj në historinë e tranzicionit demokracisë shqiptare, mos e quajmë tranzicion se nuk e meriton më këtë fjalë. Që nga 92-shi e këtej, unë nuk mbaj mend në njëherë opozita të ketë qenë kaq e fragmentuar, është për fije si kadaif, po themi tani, dhe në një farë mënyre kanë nënshkruar humbjen e para për veten e vetë, politikisht dhe e dyta, ka braktisur qytetarët, sepse ka hequr dorë nga misioni vetë për t'i dhënë ofertë qytetarëve për një alternativë më të mirë për ballë pushtetit, i pushteti të korruptuar, uzurpator, që prej 10 vjetësh e sundon dhe e kontrolon shoqërinë tonë, jo vetëm si institucione publike, po edhe në ekonomi, edhe në jetën personale dhe shoqërore dhe profesionale. Pra, ne, Partia Demokratike, do duhet sot të udhëhiqnim një koalicion me të gjitha forcat opozitare, cilat do qofshin ato, nga çdo lloj drejtimi që të vinin për të përballur me pushtetin. Ndërkohë që shohim që janë regjistruar dy koalicione. Kemi krijuar edhe 2-3 koalicione teknike që jemi detyruar t'i bëjmë si partira, si kështu, për të futur diku listat, diku kandidatët, diku dalin nga krau tjetër, nuk kemi arritur dot misionin ton. E shof që leadershipi, qoftë zoti Berisha, qoftë zoti Basha që luan me Alibein në vit par, është ende pas Enkeleda Libeajt, thoni. Po patjetër që gjithë duhet të jemi realist në të vërtetën politik, nuk mund të themi gjëra që nuk janë. Ata janë bashk. Pavarësisht se njëri është formalisht duke drejtuar. Por, qëllimi i një lideri në opozitë është të krijoj opozitarizëm e para, dhe e dyta, të mobilizoj çdo segment opozitar. Në qoftë se ka dështuar, qoftë njëri, qoftë tjetri, ky është dështim të cilin duhet ta marrin përgjegjësinë vet. Unë gjithmonë kam bërthirje që partia të bashkohet, gjithmonë jam përpjekur për të bashkuar, kam qenë kritik me të dy palët, e kam paralajmëruar që në shtator, kur filloi ky konflikt, që të dy zvoglojnë, të dy e dobësojnë dhe të dy e ulin moralin e opozitës. Sot jemi para kësaj situate, për fat keq e konfirmuar çfarë është parashikuar dhe për fat keq gropa do të vazhdojmë të gërmojmë gropën ku kemi rënë.
Si parashikoni rezultatin në këto zgjedhje, në kushtet kur opozita, ashtu si kundër tham, shkon me dy koalicione, bashk fitojmë dhe një tjetër koalicion me tre parti të vogla që janë mbështetur me firma përkatësisht nga deputetët e Rithemelimit, Partia Demokratike me vulën dhe logon zyrtare në ndrejtimin e Enke Lejda Libeajt, me gjas do të futet në zgjedhje, nëse edhe kolegji zgjedhor, si kundër kam paralajmëruar ankimim edhe atje, do të qëndroj le themi në të njëjtën linjë, se ka të drejtën Enke Lejda Libeaj për të regjistruar në këto zgjedhje. Pra, është përçarë në disa kampe. Cili është rezultati që ju parashikoni, zoti Bardhi? Përçarja është nënshkruar shumbjen. Vedetishëm është nënshkruar shumbjen. Por për te përçarjes, lufta midis opozitës është edhe më dëmshme sa thjesht përçarja. Se mund mos bashkohen njerëzit për 1 milion arsye. Mund të kenë projekte politike që ndoshta nuk përputhen. Ne jemi një luft të pa princip në njëri tjetrit, sepse vazhdojmë të kemi projekte individuale. Është projekt individual i Zotit Berisha, projekt individual i Zotit Basha, dhe janë egot e tyre që projektojnë, dhe nuk marrin faturën edhe përgjegjësinë asaj që çfarë i shkaktojnë në opozitës. Do ta marrin në herë të faturë? Në qoftë se ata kanë përgjegjësinë e tyre, unë më tepër jam i shqetësuar për ata që jo vetëm i ndjekin, por na japin bindjen, tentojnë të bindin qytetarët që kjo është zgjidhja vetme, kjo imja. Që nuk është e imja. Dhe në rast se nuk është zgjidhja e asnjërit prej tyre në të mirë të demokratëve, cila do duhet të ishte një alternativë re në kryet Partisë Demokratike, zoti Bardhi? Unë kam shpresuar që do ketë reflektim dhe racionalitet, arsyetim të ndershëm, vetëpërmbajtje, nuk e ka pasur asnjëri. E kam shpresuar që do reflektojë, nuk e kam bërë asnjëri dhe për fat keq, ne sot jemi para këtij realiteti. Nëse leadershipi opozitar dështon, do duhet marrë përgjegjësit. Dhe e them, jo vetëm individualisht... Që nuk e ka marrë asnjëri dhe as tjetëri. Dhe jo vetëm individualisht, po dhe ata që duke e ditur që kjo përçarje na çon gjithnjë më keq, i kanë shërbyer përçarjes, duke u rreshtuar pranë njërit apo tjetrit, dhe duke haruar që nuk jemi aty në politikë. Qoftë ata që janë për kryesitë të partisë, secilës palë, nuk janë aty në politikë për të siguruar karrierën e tyre. Ulesh në karrigen e kryesisë dhe që nga i lumtur. Jo, qëllimi që ke dalë në politikë, zotëri, kush do qoftë apo zonjësh, ti shërbesh qytetarëve duke i dhënë opozitë. Dhe opozita nuk është thjesht kundështosh. Kundështon edhe një individ. Opozita është alternativë për të fituar. Sfitove, jo vetëm Berisha dhe Basha, po dhe ata të tjerët që i rinë rrotull. Duhet t'i japin rrugën alternativave të reja. Rrugën alternativës re. Dhe t'i krijohet një mënyrë, një energji e re politike. Zoti Bardhi, që jemi këtu dhe pastaj do shkojmë pak edhe te Bledi t'i marrim një opinion. Bledi ndjes. Ju thatë që i duhet dhënë rruga, i duhet hapur rruga kandidaturave të reja. Ju vetë keni garuar për kryetar partie përballë Lulzim Bashës aso kohe. Ju vjen keq që ndoshta nuk jau hapën rrugën, e mendoni sikur jau kanë prerë rrugën për ta zhvilluar më tej vizionin tuaj për Partinë Demokratike? Ju vjen keq për këtë fakt? Nuk kushtet kur e shikoni Partinë Demokratike në këtë gjendje aktualisht? Më tepër se sa personale që nuk kam, sinqerisht nuk kam asnjë impresion nga rezultati, sepse ishte e qartë për këtë dhe për mua vetë që nuk prisja të fitoja. Por unë u paraqita me manifestin politik për ringritjen e Partisë Demokratike, e cila është ende një themel për një alternativë opozitare. E keqja nuk është që demokratët votuan Bashën. E keqja është që për çfarë arsyesh e votuan Bashën. Për çfarë arsyesh ignoruan propozimet politike. Nuk është problemi pse s'votuan mua apo këtë tjetër. Nuk harrojmë Kadillin. Pra pse nuk i dhan mundësinë një vizioni të ri? Jemi në krizë, e kuptojmë që jemi në krizë, apo akoma rrim dhe zihemi me palën tjetër që është këtej. Sado e vogël tjetër ajo. Sado e madhe kjo tjetër. Jem copëza të një trupi, të cilat ignorojnë krizën. Harrojnë që jemi në krizë. Nuk e donte ndryshimin në Partia Demokratike, demokratët aso kohe apo ishin të kontrolluar nga pushteti që ndoshta deri në atë kohë kishte zoti Basha, pavarësisht humbjes në zgjedhjet e 25 prillit. Për fat keq, elita politike demokrate dhe një pjesë militantëve që influencohen nga kjo gjë kanë harruar shumë gjëra. Dhe kanë harruar arsyet pse janë në politikë. Dhe kanë harruar që nuk jemi në politikë për të siguruar të qenit aty prezent. Në qofë se nuk prodhon një ide të re politike, në qofë se nuk prodhon politik të re, në qofë se nuk sjell fytyra të reja në politik, njërës të besushëm, në qofë se nuk ndahesh nga e keqja jote, në qofë se nuk i kthejmë dot përgjigje pse humbëm pushtetin në 2013-ën, në qofë se nuk arrim të kuptojmë që nuk mund të rrim mbas leadershipit, se s'kemi dalë si berishist apo bashist, kemi dalë si demokrat në jetën publike. Unë e quaj vetëm demokrat, se kam qytur vetëm kur, as berishist, as bashist. Dhe këtë duhet bëj çdo demokrat.
Dhe kjo do jep të mundësim për të krijuar një gjë të re. Kush do qofta ai që do ta merrte përsipër. Kemi dalë për liderin, jo, unë nuk dal për liderin. S'kam dalë kur për liderin. Kjo parti u themelua kundër atij që kishte kultin e individit për 50 vjet. Nuk mund të krijoj individ të vegjël me atë kultin e vogël. Tani të vemi edhe Masali Bejt. E kuptoj. Apo ku do i lëra i mbrapa kur ti iki, kur të mërzitet dhe ai. E transmetojnë partinë kështu si me pas pro private. Ti marrë një komente dhe Bledit. Bledi ndjes se ndoshta u zgjatëm pak më tepër dhe po ta japim fjalën me pak vonë. Si ke parë gjitha këto zhvillime në Partinë Demokratike? Sikundër e diskutuam edhe me zotin Bardhi, grupimi i zotit Berisha mori për herë të tretë një jo nga institucionet ligjore. Pra ligjërisht ende nuk njihet si kryetari i Partisë Demokratike, as nga gjykata e apelit, as nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, dhe as nga institucionet ankimuese siç mund të jetë Kasi apo në të ardhmen edhe kolegji zgjedhor që ndoshta do duhet ta shqyrtoj këtë çështje. Si e ke parë të gjithë dinamikën e zhvillimeve të fundit? Është e qartë që kemi një përpjekje të vazhdueshme që bëhet nga ana e partisë shtet që është në qeverisje për të mos lejuar opozitën reale që të futet në zgjedhjet e 14 maj. Dhe gjitha këto problematika që ju përmendën janë artifisa burokratike ligjore të cilat nuk kanë asnjë bazë reale dhe nuk qëndrojnë. Sepse ne të gjithë e dimë se kush është Partia Demokratike, ne të gjithë e dimë kush është kryetari dhe kryetari Partisë Demokratike. Pardon? Kush është kryetari Partisë Demokratike? Se ndoshta një pjesë nuk e kanë ende të qartë në fakt. Kryetari i Partisë Demokratike zgjidhet me kuvend kombëtar dhe kuvendi kombëtar përbëhet nga delegatët. Delegatët kanë mandate të cilat i përcakton statuti i Partisë Demokratike, mbasë të cilave janë kryetarët e seksioneve, grup seksioneve, sekretarët. Janë emra të përcaktuar në statut, ata që kanë të drejtën të jenë delegat. Dhe këta delegat me shumë mijë votës kanë zgjedhur Sali Berishën kryetar Partisë Demokratike. Ka pasur një fraksion apo një pjesë tjetër brenda kësaj partie demokratike e cila nuk është dakord, nuk ka rënë dakord me këtë zgjedhje që kanë bërë demokratët, janë në të drejtën e tyre që ta kontestojnë, të mos e pranojnë. Por nuk mund të themi se nëse ka një partisë që nuk njeh shumicën, atëherë ne kemi dy parti demokratike dhe shumica duhet të shkojë ke pakisa dhe jo pakisa të respektojë shumicën. Kto janë nuk janë as argumenta politik, janë thjesht. Okay, por realiteti është ndryshe, apo jo? Ja? Për të krijuar një diversion. Realiteti ligjor të paktën është ndryshe. Realiteti ligjor, pra sikundër e tham për herë të tretë, zoti Berisha i jepet një jo, që nuk është ai drejtues i Partisë Demokratike dhe favorizohet grupimi i zotit Ali Bejaj. Në këto kushte dhe në kushtet ku në fakt jemi shumë pranë zgjedhjeve vendore, a nuk do duhej të ishte lënë pas ky debati i madh në Partinë Demokratike për leadershipin e saj dhe të mendojë fillimisht për të mirën e demokratëve dhe për të ardhmen ndoshta të opozitarizmit nesër në pushtet? Për daljen me një kandidat përbashkët flas. Sa i përket aspektit ligjor, nuk ka asnjë vendim të asnjë institucioni i cili njeh Ali Bejën apo Bashën si kryetar të Partisë Demokratike. Ka një vendim të gjykatës së shkallës parë, e cila pranon kuvendin e 8 vjetorit të Partisë Demokratike dhe njeh si kryetar legjitim Sali Berishën, gjykatës së shkallës parë, ndërkohë që gjykata apelit ka vendosur jo refuzimin edhe hedhin poshtë atë këtij vendimi, por rishikimin e këtij vendimi që është marrë nga gjykata shkallës së parë. Pra, në aspektin ligjor, aktualisht që ne po flasim, mbetet në fuqi vendimi që është marrë në shkallën e parë, ku kryetari i Partisë Demokratike legjitimohet Sali Berisha. Sa i përket këtyre artificave të tjerë institucionale, si KQZ, Kasa apo institucionet të tjera, të cilat janë në dominimin e plotë të Partisë Socialiste dhe të Ramës, kuptohet që ata kërkojnë të faktorizojnë dikë që nuk është faktor brenda Partisë Demokratike. Sepse nëse ne do të pranojmë që Partia Demokratike është Ali Bejë, atë unë do të pyes kush e ka zgjedhur Ali Bejën kryetar të Partisë Demokratike, ndërkohë që Basha ka dhënë dorëheqjen, e ka zgjedhur me një emrim sekretari i është i komanduar, nuk është i zgjedhur. Nuk është i zgjedhur, as i komanduar. Statuti dhe Bardhi e di shumë mirë që ka nenet e veta, ka rregullat e veta se si bëhet edhe komandimi i një kryetari të emëruar.
Pra nuk mund të jemi në ato kushte që ne të pranojmë sot që Partia Demokratike të drejtohet nga Alibej, sepse është një individ i cili është komplet i kontrollueshëm nga pushteti. Nuk ka asnjë lidhje me demokratët. Zotë Gadilli, nëse keni ndonjë ndërhyrje apo në një koment? Nuk ka bërë asnjë mbledhje të institucioneve të zgjedhura të Partisë Demokratike, nuk ka mbledhje asnjë këshillkontar, nuk mund të mbledhë kuvend, sepse janë njerëz që nuk kanë asnjë lloj mbështetje, nuk ka asnjë lloj njeriu që të shkojë nga pas. Janë të gjitha thjesht diversione që bëhen nga regjimi për të paraqitur një situatë problematike brenda Partisë Demokratike, ndërkohë që demokratët në bazë janë të bashkuar dhe kemi një problem me dy individ të cilët janë të kapur nga pushteti, janë të kapur nga regjimi, janë njëri prej tyre, ai që ka qenë kryetar, është me letra për padi penale dhe nën hetim, qoftë në Amerikë, qoftë në Shqipëri, për mos justifikimin e 700.000 dollarë që ka bërë lobim në Shtetet e Bashkuara, dhe është në çdo moment pjesë e këtij hetimi dhe mund të merrë masa ndaj tij ligjore në varësi të hetimit. Duke qenë se regjimi i ka garantuar bllokimin e hetimit për këtë mos justifikim të kësaj shumë parash për 700.000 dollarësh, atëherë ai vendoset të gjithin në shërbim të Ramës. Pra kemi një koalicion Rama Basha kundra demokratëve dhe kundra opozitës vërtet. Opozita e vërtet është unike, pa tjetër që janë përpjekur të krijojnë problematika të tilla, jo Sigda, jo Bula, ato janë uzurpuar, janë vjedhur nga regjimi, por nuk kanë asnjë çështje sa i përket faktorit real politik që është brenda opozitës dhe kush është opozita e vërtet. E kuptoj, unë dua të ndalem edhe diku tjetër dhe kjo pyetje në fakt vlen për të dy. Kemi parë ditët e fundit pas vendimit në fakt komisionerit shtetëror të zgjedhjeve për të regjistruar dhe për të njohur si palën legjitime që mund të kërkojë regjistrimin e Partisë Demokratike grupin e Enkelejt Alibejit. Kemi parë që zoti Celibashi është sulmuar nga të dyja grupimet, qoftë nga grupi i zotit Berisha, qoftë nga grupi i zotit Alibejit, duke cilësuar madje edhe si të kapur politikisht që i shërben interesave të kryeministrit Rama. Në fakt, pyetja ime është kjo, duke qënë se ishte fare i qartë se si do të operonte komisioneri shtetëror i zgjedhjeve, operonte vendos në bazë të dokumentacionit që i vjet në dispozicion nga palët. Dhe përgjigja deri diku, se cila palë do të regjistrojë ishte e qartë. Ajo që nuk kuptoj është ky sulm që vjen ndaj zotit Celibashi, apo vjen në kuadër të retorikës politike. Zoti Bardhi? Shë, unë nuk kam përfshirë në asnjë rast në këtë debatin kush e ka dhe kush do ta ketë vulën, sepse partia ne nuk na ndau Celibashi apo gjykata. Ne u ndam pasaj vetëm gjykatë. Për fajin nuk e ka gjykata, nuk e ka Celibashi. Sepse u duk sikur kaloi debati nga gjykata e apelit, kaloi dhe nuk kam folur kur për vulë, nuk kam folur kur për sigël. Një forcë politike ekziston fal aksionit politik dhe asaj që siguron mbështetjen publik, sa veta e votojnë. Kjo është mbështetja që ka. Në qoftë se qëllimi jonë është vula, ky është për mua një mit. Një mit për të dhënë një betejë grupit për të kompaksuar. Unë jam plotësisht dakord, në gjitha sa tha dhe zoti Kasmi, për parregullësitë e ekzistencës së grupit tjetër. Jam dakord edhe që shumica e partisë është në një krah. Nuk janë dy veta, këtu nuk bëj dot dakord, sepse e njohim partinë shumë mirë të dy, dhe unë di që ka dhënë territor shumë njerëz që nuk i bashkohen. Mund të jem pakic, nuk është ky shqetësimi im. Problemi është, ne do shkojmë pas një lideri, me që ky ka më shumë vota, dhe do pranojmë partia të përçarat, apo do kërkojmë një lider që të marri përgjegjësitë e veta, që thotë unë e bashkoj partinë dhe mundet i Ramën. As nuk e bashkoj partinë, as nuk e mundet i Ramën. Dhe në qoftë se ndodhin këto, në datën 14 maj, çfarë do themi 15 maj shqiptarëve, që ne jemi më shumë se ata? Pse do përsërisim 6 marsin dhe për të jemi të lumtur? Nuk është politika si ai ofertën tuaj në këto kushte. Nuk është politika si olimpiada kur thuhet rëndësi ka pjesëmarrja. Jo, nuk ka rëndësi pjesëmarrja, rëndësi ka ti përgjigjesh qytetarëve për atë që ka nevojë. Të prodhojmë alternativën më të mirë. Në qoftë se nuk e kemi alternativën më të mirë, nuk ka pikë rëndësie se kush është kryetari i një partie apo një copëze të opozitës. Ka rëndësia e sjell partinë pushtet apo jo. Po në qoftë se mbi supe ke korrupsion, ke dështim, ke fytyrat konsumuara. Si shpreson ti thua shqiptarëve ajde votoni? Zoti Bardhi. Mund ta kontrollosh opozitën, po nuk i jep dot përgjigje opozitarizmit. Mund të jesh opozitar guximtar, po nuk je opozitar i pëlqyer. Dhe kjo është vetdia e një politikani. Unë kam bërë thirrje Berishës, ai nuk reagon. Ja bëj thirrje atyre që më shtesin. Se e din të vërtetën. Dhe mos më thon në datën kur të vi data 15 që na i vodhi zgjedhjet.
Zoti Bardi, se flasim shumë në fakt dhe në parim që duhet ketë një alternativ të re, duhet ketë një alternativ të re. Ikën zgjedhjet për kryetar bashkia, atëherë kur për kryetar partie ndjes, atëherë kur partia ishte ende bashkuar pas zgjedhjeve të 25 prillit në qershor, u rikonfirmua zoti Basha, çdo gjë le të themi, duket se mori rrugën e saj në kushtet kur Partia Demokratike u nda në dy pjesë. Ju apo edhe të tjerë, pse nuk ofruan alternativën e tyre për Partinë Demokratike. Se flasim për alternativë për të re, po ndoshta do duhet ishte ky momenti për të thënë që shiko se këtu ka një alternativë të re, ka një vizion të ri për te Sali Berishës dhe Lulzim Bashës apo për te Sali Berishës dhe Enkelejda Libeaj, sepse deri më tani në një vit e gjysmë përçarje që ka patur Partia Demokratike apo ndoshta edhe më shumë, asnjë nga kandidatët le themi personat e angazhuar fort në Partinë Demokratike nuk ka dalë dhe të thotë kjo është alternativa e re për te këtyre dy personave, për te këtyre dy emrave. Faleminderit që ngritët si pyetje dhe po kthem edhe një herë ke manifesti politik për ngritjen e PD-s. Ai është aty dhe është bazament, është themel për një alternativë të re të Partisë Demokratike dhe për te Partisë Demokratike. Dy janë motot më të rëndësishme që un kam përdorur si moto në manifest. Një parti më e madhe se kryetari, jo më e vogël se kryetari. Se në qëfëse themi që kryetari që nga Berisha është me vogël se kryetari, se një pjesë e partisë ka ikur. E dyta, një parti me madhe se vetvetja, nuk kuptohi shumë në atë moment. Kush do, këtë kuriozitet aty është manifestet e lexoj. Parti me madhe se vetvetja do të thotë që një parti merë përsi për të përfajsoj më shumë se sa ato që mendonë që janë bazamenti vetë tradicional, më shumë se sa janë aksionet rastësore që të dalin në rrugë. Dhe unë u përpoqa edhe me formacionin fraksion pa e quajmë ide, iniciativa demokratike, për t'i dhënë një përgjigje. Natyrisht nuk e avancova këtë fraksion deri ke idet e prodhimit të një strukture të tretë përçarëse, sa do e vogël apo e madhe të ishte, sepse nuk dua ta dëmtoj më tepër opozitën dhe Partinë Demokratike. I kam shërbyer me atë ide, me atë fraksion, ide, i kam shërbyer bashkimit. Projekti bashkimit ai duhet të ishte. A ka magnetizëm? Po pse nuk e vazhduat? E kam vazhduar, unë jam prezente edhe këtu dhe këtë gjë po them dhe sot. Këtë po ju flas demokratëve dhe unë nuk shpresoj. Jo, kur them vazhduar e kam fjalën edhe në ka dy mënyra për të bërë gjërat. O do krijosh një strukturë e cila ka një cip izoluese. Sepse dikush është arrestuar ke Basha, dikush ke Berisha dhe krijon dhe një cip izoluese të atyre që do arrestohen mbas kadillit, le të themi, kush do të qofshin ata. Unë nuk i shërbej cipave të reja izoluese. Unë i shërbej projektit të bashkimit. Prandaj nuk kam preferuar që strukturën ta bëj strukturë konkurruese brenda palëve. Prandaj pse? Na duhet të krijojmë një gjë të re dhe kjo gjë e re nuk krijohet si ego personale apo si një grup mbështetësish. Janë idet ato që e bëjnë të rend. Zotë Bardi, ndjes, do duhet të shkojmë në Partinë Demokratike për një lidhje të shkurtër me gazetarin ton Ardit Hoxha, sapo ka përfunduar në fakt konferencën për shtyp të përjavshme me kryetarin e Partisë Demokratike zoti Sali Berisha. Për të rehat më të fundit lidhemi me Arditin. Ardit, çfarë ka diskutuar zoti Berisha në këtë konferencë? Cilat kanë qenë pyetjet të reja të fundit? Razila, të përshëndes. Në fakt, çështjet kryesore në cilat zoti Berisha u ndal në këtë konferencë të përjavshme që zhvillon me gazetarët, sigurisht kishin të bënin me fushatën zgjedhore, fushatë të cilën zoti Berisha tashmë të paktën prej disa javësh e ka nisur në mënyrë intensive me takime pothuajse të përditshme në bashki dhe qytete të ndryshme dhe sigurisht nuk la jashtë vëmendjes së tij edhe vendimin e dieshëm të Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve që përfundimisht ishte i dha të drejtë Enkelejt Alibeajt për të regjistruar në zgjedhjet lokale 14 majit me firmën e tij si kryetar i komanduar i Partisë Demokratike. Për këtë të fundit zoti Berisha nuk i kurseu akuzat, duke cilësuar atë një vendim të pastër politik, të imponuar dhe të diktuar nga kryeministri Rama, pasi sipas tij është Rama përfituesi i vetëm që në zgjedhjet lokale 14 majit të kemi një përsëritje deri diku të asaj se çfarë ndodhi në 6 mars në vitit të shkuar ku në disa bashki pati gar mes kandidatëve të Partisë Demokratike. Nga ana tjetër, zoti Berisha u përgjigj në fakt edhe në lidhje me angazhimin që ai do të ketë në fushat, duke theksuar se zakonisht zgjedhjet lokale do duhet të qëndrojnë larg politikës dhe duhet të jenë zgjedhje apo fushata të fokusuara thellësisht tek problemet konkrete të qytetarëve, por duke u nisur nga situata politike të polarizuar
realizuar dhe të gjithë gjendjen në cilën ndodhet opozita prej gati 2 vitesh, ai theksoi se do të jetë aktiv në fushat me takime të ndryshme në pothuajse të gjitha bashkitë e vendit dhe mohoi që të ketë kërkesë nga ndonjë prej kandidatëve të bashkive të opozitës, të cilët të tikën kërkuar a di apo zotit Meta një distancim nga fushata. Pra, konfirmoi se CIA i vet, por edhe zoti Meta, dy liderët, le të themi, të koalicionit që do të, me cilin do të regjistrohen kandidatët e opozitës, do të jenë aktiv në fushat në mbështetje të kandidatëve të dalë nga procesi primareve, por gjithashtu dhe të kandidatëve për antarët të këshillave bashkiak, të cilët do të jenë në do të jenë të listuar bashk në koalicionin e emërtuar tashmë Bashk Fitojmë. Ardit, falenderoj për gjitha informacionet që ndave me ne. Mirë, në panel në është bashkuar dhe kreu i Partisë Demokristiane, zoti Nard Ndoka. Përshëndetje, zoti Ndoka, mirë se erdhët. Përshëndetje, falenderoj. Në fakt ishim duke diskutuar edhe më herët për çështjen e Partisë Demokratike, edhe koalicionit, në fakt, ku duket se do të, që do të mbështes kandidatët e primareve. Koalicioni Bashk Fitojmë, ju jeni një nga tre partit e këti koalicioni. Ju desh shumë gjatë të negocionit me zotin Berisha dhe me dy partit e tjera, zotin Ndoka, apo e kishit të qartë, le të themi, linjën që do të ndiqnit në këto zgjedhje? Normalisht, ishte diçka e papritur, por ajo që ishte pengesa kryesore, tendenca e kryeministit Rama për të penguar fare Partinë Demokratike që të regjistrojë. Pra, përveç gjykatës, i nxori edhe një pengesë tjetër Komisionit Qendror Zgjedhjeve, që asnjëra palë, as tjetra nuk u lejo që të regjistroheshin formalisht në KQZ, çfarë nxori një problem akoma më të madh politik, që ai potentonte që sëri zgjedhjet ti realizonte në mënyrë moniste pa opozitën fare. Kështu që në të kushte u detyruam që kishte. Pra ishte parashikuar, le të themi, një skenari mos regjistrimi të Partisë Demokratike të zotit Berisha? Jo, deri këtu, mi fjalë që asnjëra prej grupimeve mos regjistroi. Pra kishte e reja, kishte pjesa më shantazhuese në drejt për drejt e kryeministit Rama. Por ishte menuar që të kishte dy koalicione, ishte njëri koalicion që përbëhej nga afërsisht 30 parti politike parlamentare dhe jo parlamentare, të cilët kishin marrë një angazhim politik që të mështesin kandidatet që kishin dalë nga primaret dhe disa partit të tjera që kandidatin të vetme për këshillat bashkiak. Në rastin kur pati një tërsnit të tillë që të pengonin fare opozicion që të regjistrohet, atëherë zoti Berisha ju rikthy një koalicionit tjetër, pra një koalicionit me parti parlamentare edhe për efekt të mbrojtjes votos. Pra, më shumë interesante se procesit kesh mundësi që ta kontrollosh dhe këte e kishte Partia e Lirisë një mundësi që i e jep kodit zgjedhor, i e jep ligji për faktin që ka qenë prezant në zgjedhje. Kështu si duke e parë në këtë kontekst se ishte koalicioni me i mirë i mundshëm në këtë kushtet që jemi. Se ulan jashtë tre partit jo parlamentare, le themi, dhe u detyruan të bëni një tjetër koalicion? Se nuk u përfshin, le themi, në një koalicion më të gjerë, se zoti Berisha para se të zyrtarizonte këtë koalicion, foli për një koalicion sa më të gjerë, me gjitha partitë e spektrit opozitar. Zoti Berisha ka atë koalicion, pra është një koalicion deklarativ politik. Sepse ka mbështetur me deputet. Po, e ka me politike, i disa mbështetje edhe me deputet që të regjistrohen, po edhe për te e tyre, se janë pengesë ligjore, këtë kodi zgjedhor është bënë atë mënyrë tillë që ta pengojnë pluralizmin. Pra, edhe partitë tona pengon ka 1000 pengesa në mënyrë artificiale të cilët janë vendosur me ligj. Pra, edhe koalicioni jonë, kjo është kufiri i partive politike. Nuk lejon ligji më tepër se sa do bëhet ka një parti politike që të kesh numrin e partive në koalicion. Pra, është pengesë ligjore. Po ashtu edhe me nuk mund ta zgjironte me partitë e tjera një koalicion formalisht ligjor që është pengesë e ka kodi. Absurde është. E turshme që është bërë një mënyrë tillë për të penguar, për të cenuar. Kjo pengon edhe lëvizjet e reja politike që të futen, nuk është vetëm nëse jemi. Pra, që nëse do të ketë një lëvizje të reja politike, ka 1001 pengesa për të regjistruar, siç kemi vend re, dhe kjo nuk është fare normale. Kështu që në këtë sens, paktën sot opozita e ka një mundësi, e ka një koalicion funksional, e ka të provuar, se unë kam qenë pjesë edhe me 6 mars.
me koalicionin e zotit Berisha. Në këtë sens, nuk shohim në një pengesë. Kishit kushte, zotin Ndoka, për tu bërë pjesë e këti koalicioni, apo kërkuat garanci nga zotit Berisha për të qënë pjesë e kësaj aleancë të re? Dhe nëse po cilat, kushte apo garanci? Zgjedhjet lokale ka një lloj luksit, ndryshe prej zgjedhjeve parlamentare. Pra, për faktin që çdo parti politike ka një historik. Partia Demokristiane ka deri në 58.000 vota në zgjedhjet lokale, pra ka një mbështetje, dihen ato se ku është mbështetja, pavarësisht se është një parti kombëtare, e ka në gjithë territorin, po diku është më e fortë. Dhe mbas peshës elektorale të certifikuar me rezultatin e zgjedhjeve përpara, çdo parti politike do të ketë përfasimin e listën e koalicionit. Pra nuk ka nevojë këtu as për pazare, as për siguri, për faktin se është një realitet historik i partive tona në bazë të këtij rezultatit. Por ne jemi të fokusuar tek kandidatët e primarëve, si themi qartë. Kjo është, pra ju do të mbështesni kandidatët e dalë nga primarët. Kjo është kryesore, këto janë probleme që... Arsyeja pse u kryua dhe koalicioni. Është një votim proporcional pjesa e Këshillit Bashkiak, nësa pjesa majoritare. Pjesa majoritare është kryesorja, janë kandidatë që do të pallavoqohen. Dua të pyes pak edhe zotin Kasmi, sa i përket këtij koalicioni, zoti Kasmi, tre parti PBDN, Partia e Lirisë dhe Partia Demokristiane që le të themi dalin si garanci për kandidatët e primareve të organizuara nga zoti Berisha. Ishte kjo forma e dur apo mund të themi edhe ndoshta e vetmja për ta lejuar zotin Berisha të merrte pjesë në këto zgjedhje? Ishte forma e vetme për të garantuar pjesëmarrjen e opozitës në zgjedhjet e 14 maj, sepse ne jemi tashmë para një betaje shumë të ashpër, ku është qartë që regjimi po përdor me të gjitha mjetet dhe të gjitha mënyrat për të mos lejuar opozitën të hyjë në zgjedhjet. Për natyrë, diku në vitin 1987-88, ku kemi pasur zgjedhje me vetëm një parti shtet që ka qenë atë kohë. Prandaj unë mendoj që tani opozita nuk ka pse të humbas më kohë duke u marrë me teknikalitete në lidhje me përfaqësimin apo me futjen në zgjedhje, sepse kjo është bërë fakt i kryer. Është fakt i madh që janë të gjithë forcat politike të opozitës janë të në mbështetjet e kandidatëve të primarëve të dalë nga procesi brenda Partisë Demokratike dhe i gjithë fokusi i opozitës tashmë nuk ka pse të jetë më tek teknikalitetet dhe tek procedura që në kanë ndjekur Kasi, TQZ-ja, gjykata, kolegji etj., por do duhet të përqendrohemi tek alternativa që duhet i japim qytetarëve. Ka një pritshmëri shumë të madhe të njerëzve për të dëgjuar këtë alternativë. Ka një entuziazm që vërehet tek takimet që po zhvillon zoti Berisha kujtohen në Shqipëri. Pra, vëmendja tashmë nuk ka pse të jetë më tek procedurat, nuk ka pse të jetë më tek një debat i brendshëm mes një shumicë dhe një pakice që është në rrugë gjithmonë në më tepër, por prioritet duhet të jetë dëgjimi qytetarëve dhe dhënia e mesazheve dhe alternativave për ta qytetarë në këtë zgjedhje. Po përgjithsi do duhet të mbaj dikush, zoti Kasmi? Po përgjithsi duhet të mbaj dikush, duke qënë se jemi para zgjedhjeve, si kundër e thate dhe ju, dhe pas zgjedhjeve ndoshta situata do të qartësohet, do të kristalizohet akoma edhe më shumë. Në rast se Partia Demokratike, në këto kushte si që është tani, pra me dy kandidatët e grupit zotit Ali Bea edhe kandidatët e primareve që do të mbështeten nga koalicioni, nuk do të marri asnjëra prej tyre, le të themi, rezultatet e pritshme apo të dëshiruara, në mënyrë që edhe në zgjedhjet e 2025-s, në zgjedhjet parlamentare të ketë një përmbysje të letimi të qeverisë dhe një rotacion. Kush do ta mbajë përgjegjësinë? Duhet të ketë përgjegjësi politike apo edhe në këtë rastin e përgjegjësisë topi letimi kështu do kaloj nga njëri grup tek tjetri? Nuk ka asnjë top, ka vetëm një kandidat opozita bashkuar, ka vetëm një kandidat real, i cili mbështetet nga partitë e opozitës, ndërsa pjesa tjetër që ju përmendët nuk ka lidhje me opozitën, janë Poshtë fakt, nuk mund të anashkalojmë, zoti Kasmi, se është fakt. Dalja e kandidatëve të dy të Partisë Demokratike është fakt dhe ju e dini. Nuk mund të themi që ka vetëm një kandidat në parim, ndoshta apo idealisht do duhet ishte kështu, por nuk është. Në këto kushte dikush duhet mbaj përgjegjësi? Do të ketë peshën e vetë, zoti Berisha, në... Ka i problem, sepse ka një opozit të emruar nga Rama, për të bërë një diversion brenda votuesve të opozitës dhe të Partisë Demokratike, ka edhe një opozit
reale të bashkuar rreth Partisë Demokratike dhe kandidatëve të primareve. Pra, është një situatë shumë e qartë politike. Një opozit e mbruar nga Rama dhe një opozit e zgjedhur nga demokratët. Mes këtyre të dyve shqiptarët do din të bëjnë diferencën shumë mirë me 14 maj. Dhe jeni të binur që do të luftohet për çdo bashki, do të jetë një betejë shumë e ashpër për çdo bashki dhe për mbrojtjen e votës, sepse e vetme përgjegjësi që sot duhet marrë çdo demokrat, çdo opozitar është mbrojtja e votës. Zoti Bardhi, për pyetjen që i bëra zotit Kasmi, kjo pyetje vlen për të dy në fakt edhe për zotin Doka. Do të ketë përgjegjësi, le të themi kush do ta ketë përgjegjësinë për humbjen e zgjedhjeve të 14 prillit? Zoti Berisha, zoti Ali Beaj apo sërish do të kërkojnë fajtorin, le të themi edhe në këto zgjedhje, në rast se nuk do të shkojë. Mund të ketë edhe Rama, se mund të humbin edhe Rama, po. Po në çdo zgjedhje në fakt fajin ja keni vënë Ramës dhe kjo besoj nuk është çështë fort. Le të themi që të japim shpresë opozitarëve që të shohim rezultatin, por kemi drejt se kemi drejt të themi që në rast se rezultati do jetë jo humbje, po un dyshoj do jetë humbje e keqe, poshtruese bilës, përgjegjësia është e liderit dhe e gjithë leadershipit të secilit grupim opozitar. Pa vënë gishtin njëri apo tjetri. Në qoftë se egot personale prodhuan copëza partie, se nuk është vetëm dy koalicione, ka dhe një koalicion tjetër, disa partive që kanë qenë në koalicion me ne. Zoti Shehu, nuk besoj unë se ai quan dot njëri të shitur e të blerë penge brave ku diun se çfarë. Është një pozicion tjetër, mos e ngadaron. Jo, nuk e quan dot njëri të shitur e të blerë. Pra ka dhe një opozit tjetër diku. Fakti që Partia Demokratike, që gjithmonë ja ka dalë të këtjet bërthama e një koalicionit madh, sot nuk e bën dot këtë gjë, që paraprakisht ka një dështim. Dhe do të them që përgjegjësit do t'i marrin, jo duke thënë ka statuti vot besimi dhe vot besohet dhe njerë dhe e shtym deri në 2025-ën. Po duhet të marrin përgjegjësi me dorëheqje. Me largim dhe jo vetëm leadershipi, por të gjithë ata që e din shumë mirë të vërtetën politike dhe i fshihen të vërtetës politike dhe dalin dhe thonë, kjo është e vërteta e vetme që ekziston. I kanë kaluar dhe kufit fetar kur të mbrojnë të vërtetën. Por e vërteta, se nuk të studio, nuk të televizion, nuk të kanal të ndërruar kemi qenë, kemi bërë analizat e sondazheve. Sondazhet konfirmuara të paktën në 3 zgjedhjet e fundit shumë të sakta. Jo të blera, po me rezultat në kokë, edhe në zgjedhjet e 6 marsit, që janë shumë të vështira për të kapur në ato imtësira. Dhe rezultati tyre është që leadershipi politik i opozitës, i secilës copë të opozitës, është 72% e deri në 88% i refuzuar. Ndërsa Rama në pushtet, me gjithë të abuzime, me gjithë të skandale, se vetëm dje dhe sot kemi vazhdojmë të gjejmë skandale. Është e drejtë t'ia vënë fajin Ramës për çdo humbje të opozitës? Nuk kam kulturën që i ve fajin kundërshtarit. Në qoftë se kam kundërshtarun, kam dalë ta mund, ai ka dalë të më mundi. Në qoftë se më mund ai me të gjitha mjetet e veta, bravo i qoftë atij. Fajin unë kërkoj ke vetja, dhe në qoftë se ai bën hile, unë do t'i rezistoj dhe hiles, se nuk jam këtu siç bën Lul Basha që mi vodhën votat. Po pse më magazinierë kam pasur Lul Bashën, ti inventarizonte sa i vodhi, sa i kishte akoma në magazin? Jo, e kisha kryetar partie. E kisha lider që nuk ja doli dhe duhet ikte. Dhe ata që e mbrojtën, sot unë i shoh në krah Berishës. Në këtë mënyrë siç mbrojtën Bashën, me mungesë absolute arsyetimi, me mungesë absolute ndershmërie politike, duke ditur fare mirë fajtorin, e mbrojtën, e votuan, i dhanë 82% votave, refuzuan çdo alternativë tjetër që u shfaq, se ishin tre alternativa, dhe të njëjtën gjë do bëjmë prapë me zotin Berisha. Mua nuk më shqetëson kush është në kryesinë e Partisë Demokratike. Kush është sekretar, kush është deputet? Çfarë vlen ti është sot deputet në parlament? Kur nuk bën dot opozit, kur më tepër zihesh me atë që kanë krah, që dia kishën betej, të shitur do të bler. Kush ish ministrat e zotit Berisha? Po çfarë kontingjenti na pas ka zgjedhur? Çfarë kriteri moral na pas ka zgjedhur? Kur i ka emëruar ministra, kur i bëri me pushtet, kur e huq, ja huq i karrierën tre çerekut të cilëteteve të partisë për t'i mbajtur si ajo shkopi i domates që mban domaten në këmbë. Ishte Berisha për këto kacavierës politik që sot po i quajnë, pa i bëri ministra nga 5-6 herë ka bërë disa. A tani mos na thon më që nuk ka përgjegjësi të pambajtur. Doja faturojmë përgjegjësi fajin, le të themi, edhe faturën kryeministrit Rama në rast se do të ketë një humbje në këto zgjedhje dhe sa e moralshme është t'ia faturojmë kryeministrit prapë. Pare të jemi një situatë dramatike, mund themi për politikën shqiptare, për faktin që Edi Rama është në nënhetim ndërkombëtar që ka blerë një zyrtar të lartë të SBA-ve për të marrë pengë opozitën.
edhe kjo dihet butërisht. Pra, është një raport që nuk e ka shkruajtur opozita, as Kazani i Edi Rams, por e ka shkruajtur sistemi i drejtësisë amerikane, dhe është në hënëtim edhe në Senat. Pra, përmendet 14 herë emri i kryeministrit, kur thotë që ka lëbuar, ka bler me lek, janë edhe prova të tilla, që të kapin peng Lulzim Bashën nga financimi i Rusë. Pra, ne sot e dimte, e kemi hamënsuar, kemi pasur dëshime tona. Ok, iku kjo pjesë. E marrin për të mirë qenë, e marrin për të mirë qenë që mund ta vazhdojmë logjikën se nuk po bëhet hetim. Lulzim Basha ishte i kapur nga kryeministri. Po marrim një logjikë politike, se nuk po bëhet hetim, se hetimin e bën SBA-ja. Pra, ne kemi pasur rast unikal në këto 30 vite që një lider opozite kapet peng. Madje as në as demokracitë e botës së tretë nuk ka ndodhur kjo. Dhe këto janë pasojat. Dekor, zotin Doka, e marrin për të mirë qenë pra këtë pretendim. Vimësia, mund të vazhdojmë logjikën, apo vetëm më të kujtoni ju. Atëherë, ky pengu i Rams, që është i dokumentuar me raportet e SBA-ve, vazhdon me alibin, se ky është, kush është ky, nënkujtari i autorizuar sekujtar, që drejton këtë vullën e gazit. Pra, ky është një problem që konflikti është i hapur edhe këtu. A sa mund të prishin ky grupim, ky sekt që ka mbetur i anashkaluar. Por ama është pjesë e një vazhde, është pjesë e një vazhde një korrupsioni ndërkombëtar që fillon me SBA-n, me Rusin, me Lulzim Bashën edhe me këto pengjet e vogla që po përpiqen që të bëjnë një dam, duke dalë edhe me kandidat tjerë, duke thënë që ne jemi logoja, vuleja, partia e përçarëm se tash. Për tek sa e, atëherë vazhdojmë të pyetja jote. Megjithto, pa diskutim se përgjësia është politike, që zoti Berisha sot është drejtues i koalicionit. Pra ka ndërtuar një koalicion duke e sfumuar, pa diskutim që ne do të sfumojmë se kjo është propaganda që ushqen Rama, se kjo marr fund edhe 4-5 ditë Ali Basha nuk duket gjekundi, se ai s'ka as kandidat, as alternativë, as mundësi me botakime. Mori 6% kur ishte ditën më të mirë të veten dhe Berisha ditën më të keqe. Sot janë ditën më të keqet, më të pushme, të mundshme ky sekt, ndërsa Berisha është lartësuar shumë sa sot është 9 grata Edi Rama, se Edi Rama i ka krijuar kosto SBA-ve sigurisht tyre, jo Sali Berisha, edhe në raport me pozicionin e tyre politik në raport me SBA-n. Kështu si duke e parë në këtë kontekst, unë shoh sot një opozitë alternative që ka rikthyer besimin, që në fund fundit është edhe një moment ndëshkimi. Vetëm zoti Berisha mund t'ja rikthente besimin kësaj opozite, zoti Ndoka? Për fatin e keq po, edhe unë do të dëshiroj që t'ja kthej unë, ose dikush tjetër, unë kam më mik Bardhën se zotin Berisha. Do të kisha shumë dëshirë që Kadilli të ishte një lider që ta rikthente besimin. Po shumë mirë, mund ta mbështesni zotin Kadilli në vizionin e tij të ri për Partinë Demokratike. E kam mbështetur, ja po ta them edhe publikisht, e kam mbështetur edhe si mik edhe si platformë. Por është tjetër dëshira ime, tjetër vullneti i antarëve të Partisë Demokratike certifikuar se vota i nxjerr këto në pa. Pra, vota vlerëson se kush e ka mbështetjen edhe kush jo. Jemi realist. Pra, duhet kohë, akoma më gjatë, ndoshta duhet i kalojmë edhe këto betejë. Edhe sipas gjykimit tim, Berisha e ka këtë besim. Dumë apo s'dumë ne. Sot Berisha ka besimin e disa partive politike opozitare, edhe ato që kanë dalë në veti, nuk kanë humbi besimin tek Berisha. Shohin taktikat e tyre elektorale. Zoti Shej në fakt ka humbi besimin tek zoti Berisha. Jo, më jo, nuk ka humbi besimin tek. Një nga aleatët le të themi tradicional, gjithmonë ka zoti Berisha. Nuk ka humbi besimin tek zoti Berisha. Shej e shikon që do të testojnë veten e tij, do të testojnë partinë politike. Pra që nëse ka humbi besimin, dalin ta konkurrojnë zotin Berisha me votë. Majna Partisë Demokratike se themelusja e saj parti ka qenë zëvendës kryeministër i asaj qeverie ka qenë. Pra nuk është kjo dëshiret e çfarë kemi ne hatërmbetjet tona apo problemet që janë reale. Se nuk po thojmë që ne nuk kemi asnjë rezervë me zotin Berisha. Jo, jo, përkundër, që edhe unë vetë kam patur shumë edhe kam akoma. Por problemi është se në të kushte zoti Berisha është i vetmi personazh politik tek e gjatha shqiptare që e maksimalizon votën edhe për te nesh. Pse jemi sot ne me zotin Berisha? S'kemi detyrime, unë s'kam detyrime, as morale, as personale, as politike për zotin Berisha. Por e shoh se vetëm në mundësi. Tishtë ndryshe, do t'isha me një koalicion tjetër, apo të gjykoje se e menon Edi Rama, do t'isha edhe me Edi Ramën. Por gjykoje se sot Edi Rama ka nevojë për ndeshkim politik e ekzemplar,
E para edhe e dyta shpresën. Mund të jetë vetëm Edhe shpresën, shpresën për djathtën, për realitetin e politikës shqiptare. E kanë 90 majtë, jo vetëm unë. Pra ke mjaft majtë që janë të zhgënjur, që nuk e duan sot. Presin ta ndeshkojnë edhe Erion Velin, edhe Edi Ramën, e kanë shpresën të Zotit Berisha, thotë se vetëm ky e bën. Pra kjo është një test që ne ndeshim çdo ditë në bisedat tona, në mesit tona që kemi. Nuk është se kjo është dëshira apo po fantazia ime. E kuptoj. Ti marr një koment edhe Zotit Kasmi. Zoti Kasmi, pas zgjedhjeve të 14 majit, e shihni ju mundësinë e krijimit të një partie të re nga radhët e demokratëve, qoftë nga grupimi i Zotit Berisha apo nga grupimi i Zotit Ali Beaj? Unë besoj që Partia Demokratike do vazhdojë të funksionojë në të gjitha parimet që ka qenë deri sot. Nuk ka hapësira të mundshme që të krijojë parti të re duke pasur të gjithë bazën të unifikuar, pjesën më të madhe të bazës të unifikuar. Nëse do të kishte nesër pas nesër një bashkim me atë pjesë të partisës, do të ishte mirë që ky bashkim të bëhej në bazë të rregullave statutore, të cilat e përcaktojnë shumë qartë lejimin e fraksioneve brenda Partisë Demokratike. Dhe këto fraksione kanë të gjitha të drejtat për të qenë pjesë e institucioneve vendimmarrëse në Partinë Demokratike. Duhet ta keni parasysh edhe parti që foli në lidhje me fraksionet është për të përshëndetur ajo ideja e fraksioneve që e ka përkrahur dhe Bardhi, sepse kjo është zgjidhja më e mirë e mundshme që mund të bëjmë brenda një force demokratike politike. Të kemi një mendim ndryshe, të kemi një mendim të institucionalizuar ndryshe brenda fraksioneve, dhe ky fraksion me kalimin e kohës mund të shtojë mbështetjen e tij dhe një ditë pse jo të bëhet edhe shumicë. Por gjithmonë duke qenë konstruktiv në kuptimin e edhe të kritikës, edhe të debatit të brendshëm politik. Është më së pranueshmi. Por kush nuk e pranon këtë lloj funksionimi në këtë mënyrë demokratike të këtyre fraksioneve që janë liruar brenda Partisë Demokratike, nuk e pranon një grup shumë i vogël prej 2, 3 apo 4 individësh, të cilët kanë gjuna, kanë halle të tjera dhe janë të marrë peng nga regjimi. Këta nuk kanë janë të pashprehës dhe nuk kanë asnjë lloj mbështetje brenda radhëve të demokratëve. Ata e dinë shumë mirë këtë. Sa i përket pjesës tjetër të krijimit të fraksioneve, të jetëzimit të këtyre fraksioneve. Jo, fraksionet janë një tjetër gjë dhe krijimi një partie tjetër është tjetër gjë. Krijimi një partie tjetër mund të jetë një alternativë e grupit e minorancave, të cilat nuk mund të krijojnë partie tjetër sepse e dinë që nuk kanë mbështetës mbas vetës. Si mund ta krijojë partinë Ali Bej, ku nuk e votojnë as rrethit vetë familjar? A mund të më thuash ku mund shkojnë të krijojnë partinë ata? Ata kërkojnë vetëm të uzurpojnë mendimin e regjimit, të uzurpojnë simbolet e demokratëve dhe të vjedhin vota ke fleta votimi, duke shpresuar që votuesit të ngatavojnë simbolin dhe të kapin ndonjë votë. Ja, kemi arritur të janë nuk quhen as politikanë, por të quhen hajdut politik. Hajdut politik që janë të dukshëm. Zoti Kasmi, ne merremi kemi një vit që merremi me këtë debat në brendshëm, vazhdojmë debatin në brendshëm, është gjë e mirë, nuk është gjë e keqe, se tregon që ka demokraci brenda Partisë Demokratike. Po pse s'merreni një herë të vetë me këto media, përfshirë ju, nuk merren me debatin që ka brenda Partisë Socialiste? Jo debat, atje është luftë, luftë klanesh, luftë bandash, luftë kriminelesh, janë të gjitha të përfshira. Jo më lart se dje, një kryetar bashkie është arrestuar nga adresia për një arsye shumë të tjerë, sepse donte të kandidonte. Dhe me qenë se Rama nuk donte ta kandidonte sërish, e futin burg. Hetimi kishte filluar që një vit, kishte filluar që një vit më parë, por që mos ndalemi te ky debat. Zoti Kasmi, se jemi në fund, jemi Partisë Socialiste. Hetimi kishte fituar, por urdhri i vë. Ne debatin brenda Partisë Demokratike është një debat demokratik. Por në burrës ka kërcit ka rrigjet kokës për para 10 ditësh, mbledhjen e kryesisë partisë. As i media nuk merr. Se kanë frikë merë me partinë që është tërë, me regjimin kanë frikë merë me partinë demokratikë, se ka demokraci, ka zëtirë, ka mendim ndryshe, respektohen njerëzit që flasin, ati nuk merë të askush. E kuptaj. Me luftën brënda partijës. Zoti Kasmi, të falenderoj se jemi drejt fundit. Jemi në limitet e kohës, falenderoj për kohën dhe për opinionet që ndave me ne, Zoti Gadilli, Zoti Ndoka, falemderit që ishit në këtë bisedë.